Dy vlezër përmes mashtrimit dhe korruptimit të 7 zyrtarëve të kadastrës e kam përjashtuar nga e drejta e pronësisë një hoteli në Tiran, në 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 tyre. Ky veprim ka quar në pezullimin e 7 punojzve të Aluizni dhe të agjensisë komptare të kadastrës. Procesi ka njësur me dhenjën e deklaratave të reme të vlezërve Elviz dhe Endri Tortulli për balë zyrtarëve. Ata pretendojnë se hoteli është ndërtuar pa leje në vitin 1998, por diçka e tjilë rezulton të jetë e pavërtet, pas prona gëzon certifikatën e pronësis që në vitin 1995. Filemisht pronsia ka që në emrin e tatit të tyre dhe më pas në emrin në nënës, mbizurtarët të e pezulluar rëndon akuzaj shpërdorimit të detyres, nërsa mbi vlezri turtulja jo e mashtrimit në bashpunim.